Kërkesa e përvitshme për mbajtjen e afateve të provimeve në muajt nëntor dhe prill, poshatisi të ajtën salat e ligjëratave në Universitetin e Prishtinës. Parlamenti studentor bëri thirrje për bojkot të procesit mësimor për të shprehur pakënaqësitë për mos shqyrtim nga Senati të kërkesës për shtimin e dy afateve për mbajtjen e provimeve. Kryetarja e studentëve Blirta Zeqiri tha se afatet çtesë të provimeve janë të nevojshme, meqë siç u shpreh ajo, profesorët nuk i respektojnë detyrat dhe përgjegjësitë që u delegohen me statutin e UPS për vlerësim formativ gjatë vitit akademik. Ka probleme të shumta të cilat sjellin deri te kërkesa dhe nevoja për këto afate. Ka profesor në për fakultete të ndryshme të cilët ende nuk i kanë vendosur notat e afatit shtatorë. Ka profesor, ka fakultete që nuk e bën vlerësimin e vazhdueshëm, ku studentët duhen në fund me hyjnë për të gjitha provime dhe nuk kanë kur farë note për gjatë semestrit. Edhe besojmë plotësisht që nëse çdo 7 pika respektohen, nuk kanë me kërku studentët kur afate shtesë. E dekani i Fakultetit të Edukimit Blerim Saçipi ka dhënë një propozim për të evituar bojkotin e studentëve. Ne si Fakultet i Edukimit mendojmë dhe kemi dhënë qëndrimet tona qysh edhe më herët që do duhet vim në pikën ku student nuk do të kenë nevojë që të ndjekin provimet me numër të shumtë, do duhet vim në një fazë ku vlerësimi do të bëhet në baza të vazhdueshme, ku nevoja për provime dhe afate shtesë nuk do të ekzistojë. Shpresojmë shumë që në pjesë të këtij diskutimi do trajtohet edhe kjo pikë, që vërtet dalim me një dakordim që pikë së pari do të ishte në interes të studentëve, po dhe të cilësisë së studime. Javën e kaluar, Senati formoi komision të përkohshëm për të vlerësuar kërkesën për shtim të afatit në nëntor. Në vendimin për formimin e komisionit nuk u përmend afati i prillit. Në një përgjigje për studentët, menaxhmenti i UPS mohoi të jetë kërkuar nga senatorët student edhe afati i prillit. Për këtë çështje, menaxhmenti dhe parlamenti studentor do të mbajnë një takim të premtën. Sipas statutit të UPS, viti akademik përfshin tri afate të rregullta, atë të janarit, të qershorit dhe të shtatorit. Viteve të kaluara ka pasur afate shtesë të nëntorit e prillit.